Allora, come promesso o imposto, non lo so, ma tu hai accettato comunque, oggi vogliamo insieme e grazie al Presidente dichiararti cittadino albanese. Përshëndetje të gjithëve, është kënaqësi për mua të marr pjesë në mbrëmje gala, të vlerësojmë më të mirët e më të mirëve, Federatën Shqiptare të Futbollit që na bëri krenar me pjesëmarrjen e Europian të vitit 2024. Në fakt, presidenti kërkoi mbështetjen e qeverisë, në këtë rast unë ju vetë ofrova me mbështetjen e presidentit, duke bërë një kontribut modest sot, duke dhënë një kontrat tashmë legale të legalizuar nga Federata Shqiptare e Futbollit me trajnerin e kombëtares, unë po i bëj një kontrat kombëtare duke e legalizuar si shqiptar. Kështu që besoj kam edhe mbështetjen tuaj. Faleminderit, kënaqësi. Tani zakonisht këto i lexon sekretari i presidentit, por nuk është këtu dhe po i lexoj unë, se presidenti nuk mund ta lexojë dekretin. Republika e Shqipërisë, institucioni i Presidentit të Republikës, presidenti, dekret për dhënie të shtetësisë shqiptare në mbështetje të shkronjës C të nejit 92 dhe nejit 98 kushtetutës, të nejneve 9 dhe 20 në vijim të ligjit numër 113, fraksion 2020, për shtetësinë, me propozim ministrit brëndshëm, dekretoj nejni 1 dhënie shtetësisë shqiptare me kërkesë të ti shtetasit Silvio Mendes de Campos. Ky dekret hynë në fuqi me njëherë dhe botohet në fletorën zyrtare, Tiran, 18.12.2023. Ha, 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 ha.